Egjipti, vendi njohur për piramidat dhe për vend pushimet luksoze, si në Mezdea ashtu dhe në detin e kuq, shpesh neglizhohet për një nga pejsazhet më spektakolare, parkun kombëtar të shkretë të tirës së bardhë. Udhëtimet në shkretë të tirën perëndimore të Egjiptit janë bërë së fundmi më popullore për vendasit dhe turistët, të cilët krahas pamjes mahnitse, shijojnë dhe aktivitete apo sporte të ndryshme në shkretë të tirë. Rrugëtimi për në shkretë të tirën e bardhë zakonisht fillon me një ndalesë në një pejsazh shkretësisht të kundërt, shkretë të tira e zezë. Kjo shkretë të tirë përmban një mori vargmalesh ku secili mbart një shtres gurë shtërzinj, të krijuar nga vulkanet miliona vjet më parë. Nga këtu në destinacionin e hapësirës së pafundme ranore të bardhë arrihet përmes një rruge të braktisur. Është e pabesueshme të mendosh se më parë gjithë kjo shkretë të tirë ka qenë një det apo oqean, dhe se vetmja provë mbetur për këtë është një koleksion shkëmbinsh gëlqëror të kalcifikuar e të skalitur me kalimin e kohës nga rëra dhe era. Pasi perëndon dielli në shkretë të tirë, ngrihen kampet nga vendasit, beduinët, që përgatisin për vizitorët një darkë tradicionale mbi një zjarr të hapur. Shkretë të tira e bardhë është padyshim një nga mjediset më të mira në planet për të vëzhguar rrugën e qumshtit, me gjithë shkëlqimin e saj, por edhe një relief të jashtëzakonshëm.